Allez-y. Bonjour, le vendredi 6 novembre, de 10h à 18h, le Cassis vous offre un tout inclus. À l'occasion de sa journée porte ouverte, une première à Montréal, plusieurs organismes unis sous un même toit. Et en direct sur le 102.3 FM Radio Centre-Ville. Donc, bienvenue au Cassis. Rendez-vous le vendredi 6 novembre. La invitación queda hecha el próximo viernes 6 de noviembre. El Cassis le abre sus puertas. Kasi më gjash në ndorë dyme pesmeti u pret me krapur në qëndërën e saj. A tutë komunitja i sienë në Muriala në aftën në le 6 novembre në gjënë e portë u verë. Karibu ku Kasi, si ku jatë në le 6 novembre. Ja më në gjemë aftë të të qërinë të teni në vëndë verë Kasi, aftë të hakë në bëbë, u fëhërë në usahë në ndikëm. Asë në sëtë në vëndë, Kasi e më të rritë i pola në nëha, edhe së më të zonë, lasë le me në Урпат, ноябрь и вецин, вас до мериор, Касиу. Пятницу 6 ноября, день открытых дверей для вас в Каси. Самой боку Сенегале, аджума дюрам бен сюэр новам, Каси молен гугил айбунта. 11月 6日, 本周五, Каси имен фуу чунсин, джан джибан кайфанжи. Каси, вы дескиде порцеле, винер 6 ноября. Бенвенуто, Каси! Бенвенуто, Каси!